Dakor, përveç bombave fluturuese AGM-154, çfarë ka tjetër pjesë të kësaj pakete të radhës të ndihmës nga Amerika për Zelenskin? Po, pjesë e paketës së ndihmës ka qenë edhe M1117, janë autoblinda amerikan, janë të parë të prodhuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës të këtij modeli, pra të kësaj familje që janë autoblinda, patrullues dhe kundër minave. Forma tyre V, siç mund ta shikojmë në fund, i jep mundësinë të ketë një formë aerodinamike, duke i bërë ekuipazhin ta mbrojë ekuipazhin nga shpërthimet, pasi dim që sidomos në luftën në Afganistan ku përdoren fillimisht këto lloj armatimesh, trupat talibane bënin këto bombat artizanale, të cilat i vendosin në anë të rrugës dhe shpërthimet e tyre në jo në pak raste shkaktuan humbjet e forcat amerikane, por duke përdorur këto lloj mjetesh të blinduara, ato garantonin një mbijetes dhe një mbrojtje të konsiderueshme për forcat amerikane. Për të ndalur më shumë tek armatimi që këto mjete blinduara kanë, kanë një armatim, një mitraloz 7.62 mm, që është standardi amerikan, është mitraloz i lehtë, një granatahedhës 40 mm, i përdorur gjerësisht nga ushtria amerikane, që është këtu që mund të shikojmë. Gjithashtu ka dhe një mitraloz më të rëndë, është 12.7 ose 50 Browning amerikan, i cili është përdorur masivisht si nga mjetet e tjera të blinduara, por edhe në tanke. Ajo që e bën të veçantë këtë lloj mjeti të blinduar është se ka një autonomi jashtëzakonisht shumë të madhe, 710 km/h vetëm me një mbushje karburanti. Pra mund të lëvizi shumë dhe ka një autonomi shumë të madhe. Gjithashtu ka dhe një shpejtësi të konsiderueshme, 97 km/h për një mjet të blinduar. Ekuipazhi i tij është i përbërë nga 5 persona dhe janë disa shtete në botë që e përdorin, ndërmjet të cilëve është edhe Kosova, e cila ka 50. Ndërkohë numri që Shtetet Bashkuara kanë dërguar në Ukrainë me këtë pakot, këtij lloji autoblindi është 150. Dakor, ndalemi pak përveç asaj që Amerika do të dërgojë në Ukrainë, tek Turqia, që është një nga vendet më të fuqishme anëtare të NATO-s, pavarësisht se ne e dimë marrëdhënien e